Ndërkohë që ju të dashur miq ishit duke parë këshillat për blerje ose publicitet dhe reklama, siç quhet, ne merr jonë po diskutonin për filmat dhe ndonjëherë lidhesh me antagonistat e një filmi ose me protagonistat. Dhe gjithë ata që kanë ndjekur filmat Marvel, filmat me superheroin, kanë kuptuar që dhe aty brenda ekziston gjithmonë një antagonist, i cili mund të jetë duke tentuar të zhdukë të gjithë botën. Pikërisht kështu e ka cilësuar Elon Musk Sorosin, duke cilësuar si një nga antagonistat e filmave Marvel, e ka quajtur Magnet, një person i keq, i cili nuk e don të as pak njerëzimin. E ka bërë deklarat në një postim që ka bërë në Twitter. Në Twitter, le ta themi, në rrjetin e tij tashmë. Tani më, po, në pronën e vet. Është në pronën e vet, domethënë e ka bërë këtë postim, por ka patur shumë diskutime, debate, pse ky lloj debati mes dy supermarketeve dhe dy mbase nga njerëzve më të fuqishëm në glob, le ta themi kështu. Ka dhe teori të shumta konspiracioni lidhur me çfarë ndodh me ta, kështu që ne kemi ftuar Afardita Zajan, është studiuese e teorive të konspiracionit që të na japi disa mendime, disa ide. Afërdita, mirë se vjen. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është një kënaqësi. Si fillim kur e lexove lajmin që Elon Musk sulmonte, se dukeshin si personazhe filmash, Musk sulmonte Soros. Si e lexove si fillim pa u hulumtuar pak më thellë? Nuk e surprizova shumë. Pse nuk u surprizove? Po, kemi parë në përfilma, janë gjëra si më thënë që paka shumë e kemi parë, si që thedhe ti vetë, apo jo Arion, në përfilma, kështu që njerëzit janë disi, ato që e kuptojnë pak më tepër dhe në jetën, dhe më thënë, naturale, ku jemi, jo vetëm në përfilma, jemi të përgatitur dhe diku nga filmat, apo jo. Pra, se ti mendon që vërtet Soros i ngjason Magneto së X-Menve, pra personajit negativ i cili do të shfaros botën? Po, pikërisht, atëre, Elon Musk ka bëjo tha që Soros dëshiron të gërryjë vetë strukturën e qytrimit, ka thënë ai. Ja ta citojmë. Fjalët e sakta? Po, këtë desha të mja ta citojmë. Pra, pasi ka bërë postimin e ti të parë, dikush ka mbështypjen të komentuesit i ka thënë që mos haro që Soros, George Soros, është një filantrop. Jo, në një intervist e ka bërë. Apo një intervist, po. Një intervist, jo, në një intervist, ja ta themë se kam të freskët fare, po të duash. Okej. A i ka thënë me fjalët e ti, në ta shqipërojmë, thot, a i, Elon Musk thot për Sorosin, a i dëshiron të gërryjë vetë strukturën e qytetërimit. Çdo që nisë të qytetërimit, po. Njerëzimin. Po, okej. E urren njerëzimin, ka thënë a i. Kjo është quajtur në përgjithësi dhe nga kritikët e tjerë, si një qëndrim antisemit për shkak të origjinës semite të Sorosit, George Soros, apo jo? I konsideruar si një imbjetuar i Holokaustit. Por ndërkohë, gjithashtu, po, edhe si bashkëpunëtor i nazistëve. Pra ka qenë pjesë të dy akajeve, thua ti. Pra ka qenë dhe ai që ka pësuar, po dhe ai që mund ta ketë financuar. Po, që në moshë të re, po dhe studion e mirë, dhe më dhenë që në moshë në 15 diçka e tilë, ka punuar për nazistët. Po Elon Musk konkretisht, qëfar ka me të? Përveç e drejta e lirisë së fjalës që aje im shumë fort në Twitter, gjithmonë që unë do them gjithmonë atë që mendoj. Përse godet pikërisht Soros? Sepse ka dhe spekulime, ose mësa ka dhe teori, ose dhe në praktik, të cilat e lidin me pjesën ekonomike, jo vetëm me pjesën e dashurisë si ka Elon Musk për njerëzimin. Edhe unë për atë do flasë, por në aspektet të ndryshme, po jo? Pra nga është bazuar kjo deklarat e Musk ndaj Soros, që janë 2 miliarder më të mdhej në botë? Së pari është interesi ekonomik, apo jo, si që të dhe arjoni. Sepse akuza erdi pasi Soros dhe fondi i ti investimeve bërit të ditur se nuk zotëronin më aksionën në kompanin Tesla e automjetve elektrike të mas, po Tesla, pasi shitën me shpejtësi gjatë tremujorit të partë të vitit. Pra kishin shitur gjitha aksionën. Me 16 milion po dolar. Mirë po, si pas mendimi tim, apo jo, dhe... Ju e dini që unë dërë të tjera studioj dhe përfajsoj ose mësoj, së dhe mos studentet mi lotu soshën, diturin vedike. Që unë gjithashtu kam suar nga guru im pra Shantri Vedi, pra ka një të vërtet këtu, në fakt. Sa më thjesht ta ma që ta informojme dhe publikun, ta kuptoj dhe publikun. Të vërteta në aspektin pësesorës o rënjërzim, pra si pas dituris vedike, thuhet, që është në fakt dhe dituria shqiptarve të lashtë, në kota arta, aty thuhet që tani jemi në epokën Kali Jug, epoka erësirës, pra epoka e padijes, dhe epoka ku një qënje, si pas atyre, okej, drejton, një qënje drejton, ka drejtuar botën tonë dhe nuk është nga bota jonë, pra që ka lindur në formë njërë ju në këto vite ku jetojmë, dhe ka lidhje të forta semite, mra me hebrejnët. George Soros, si të dim, apo jo, ka... Tani ti po fletë për Krishtin? Jo. Për kë po fletë? Nuk thash e mra, thash një qënje.
Po pra po, që ka dy, që ka kaq mijë vite, the, i cili nuk është njerëzor, por është hynor, të çon te Krishti. Është detyri vedike që nuk është shpërndar në për, është, ka lidhje me, sigurisht dhe me fet, abramike, kush e kryoj judaizm. Pra, prandaj të duhet vivë, që ose më lejon të flas pak. Gjërësorë, si që dim, apo jo të gjithë, është i njëllosur me lëj-lëj historish, apo jo investitor, jo po driton shumë pushtetar në këtë botë për kufit e hapur, bështet tregtarët deri diku të drogës e gjëra tjera që kemi dëgjuar, lexuar në për, apo jo, në për internet e gjëra, që nga viti 1980 ka shpenzuar miliarda dolar për mbështetjen e demokracisë, më dhënë politika e gjëra, që përmes fondacionit dhe ti shoqëria e hapur. Pra, madje dhe guru im, pra Shan Triveti, quan këtë gjë demokraci, pra demon graci. Elon Musk e vlerësoj Sorën si personajin negativ Magneto, ose Magneto e quan ato, tek filmi X-Men. Po pra, po, deri par dje, kur i kishte aksionet e Tesla, se quan të Magnifico, jo Magneto. Po, pikërish, pra është punë interesi, sigurisht. Mirë, po këtu a i ka thënë ditë shka në fakt për neve njerëzit, që ta kuptojmë, por duhet kemi shumë dituri për të thënë këtë gjë. Ne nuk i kemi këto dituri, kështu që na jep ti, po sa më thjesht. Po, pikërish, sa më thjesht. Pra, e vlerësoj si personajin negativ Magneto, pra i keqi personaj negativ, që në fakt zëtëron fuqi magnetike, Magneto, apo jo, aftësin për të manipuluar energjin elektromagnetike në këtë botë. Pra ku shkojnë gjërat, politikat, mendjet e njerëzve, manipulimi si mendojnë të mendojnë njerëzit, e ke parasysh nëpërmjet drejtësisë. Erdhi, qartë, ky koncept erdhi. Po, dhe do të thash sepse ai mendon që është më i zgjuar, është bosi. Okej, në fakt është pak a shumë. Edhe tek filmi Magneto, nëse ato që kanë dëgjuar, vetë personazhi Magneto ka origjinë hebreje. Okej? Okay? Okej, po konkretisht çfarë po thot? Është mbreti i thot konkretisht. Po, është mbreti i popullit të tij, mutantët apo jo populli i tij, dhe në fakt se do ta lidhim pak dhe me inteligjencën artificiale. Pra populli i tij në një mënyrë edhe Elon Musk apo jo do ta lidhim këtë gjë, por Elon Musk tu ka thënë këtë gjë sepse në një farë mënyrë për momentin tani dëshirojnë që dali personazhi hero, ai është shumë i në Avenger, personazhi hero. Për shembull Iron Man, që është gjysmë njeri, gjysmë robot. Robot heku, pra heroi që fitoi kundër Magneto ose kundër personazheve të tjerë negative. Se gjitha këto lidhje me filmat vizatimor, se nuk po i bëj, nuk po e kuptoj në jetën konkrete çfarë intereson njerëzve, se çfarë ndodh me aksionet e Teslës, pse është mërzitur Elon Musk, fundi nuk është se e ka fyer, e ka thënë thjesht e personazh një filmi vizatimor. Jo, ai ka thënë që është kundre, ka thënë që un Elon Musk ka thënë që un jam domethënë shpëtuesi njerëzimit, jam duke për të shpëtuar njerëzimin, kurse ai është për të shkatëruar njerëzimin, okay? Mirë, po dhe Elon Musk është në një farë mënyrë, kemi parasysh se Sori është pak 92 vjeç, domethënë. Apo jo, ai Soros, po. Në një farë mënyrë ky Musk, Elon Musk do të jetë domethënë trashëgimtari, do të bëhet. Princi, që do marrë vëmendje, lek, më shumë famë. Apo jo, sepse ky mbreti Soros është në një moshë të madhe. Mm-hmm. Për mendimin tim, se do që ti këto lloj miliarderësh ose të tjerë janë me një farë mënyrë kukulla ose lolot e kësaj qenieje negative. Afërdita, unë të them të vërtetën, jam njohës jo aq i mirë sa ti, po kurioz sa ti jam dhe nuk po e kuptoj prap, nuk po e kuptoj prap fillin e bisedës. Ndjes, po më humbi totalisht. Vetëm si lidhet pjesa ekonomike me pjesën e trashëgimisë, do të jetë ky heroj. Po, nuk është vetëm ekonomike. Dëgjoj, kur ti je lolo ose kur ti je kukull e diçka që është mbi ty, domethënë nuk është vetëm tek lekët pastaj, është tek gjërat e tjera që do t'i themi, nëse kemi kohë inshallah. Pra mos harojmë gjithashtu se Elon Musk është gjithashtu dhe një showman. Domethënë në vitin 2021 ai u shpall personi më i personi i vitit nga revista Time, apo jo? Dhe vitin e ardhshëm ai bleu rrjetin social Twitter për 44 miliard dollar. Dhe a është logjike që një njerëz që del kaq shumë në media, domethënë që është goxha i famshëm, të jetë gjithashtu ndër të tjerë dhe shkencëtar, mos harrojmë. Në këtë kohë, pra, në një farë mënyrë këto janë të dy, janë kukulla, qoftë ky Elon Musk, qoftë edhe kukulla të kujt? Kukulla të kujt? Kukulla të qenies të kësaj qenie që drejton botën, domethënë që nuk ja do mirë njerëzimit, okay? Dhe është në fakt jo vetëm Soros, por edhe Elon Musk është kundra njerëzimit, domethënë për mendimin tim. Musk ka ndihmuar shumë në zhvillimin e inteligjencës artificiale dhe robotizimin e njerëzve. Keni dëgjuar? Patjetër. Kontributi, ai ka bërë gjithashtu kontribut shumë të madh në Covid për krahasi vaksinave, domethënë helmimit të njerëzimit.
në mënyrë që edhe pak shpirë që nga ngelur, dhe më dhe njerëzve, ta gërryem dhe atë. Elon Musk është gjithashtu zotërysi Twitter, apo jo, pra fjala e lirë, që në kupton, në një farë mënyre, dhe më dhe do të manipulojmë pak më shumë mëndjen e njerëzve. Por a indër të tjera, themeloj SpaceX, punon me NASA, pra NASA do dhe njerëzit që duan të shkojnë në Mars ose në një, do më dhe më nashtrime, lojë të tjera, apo jo? I etur për popularitet, a i ka thënë madje, unë nuk qaj kokën për lek, I don't mind. Po dhe shikoni, para 5 ditës, ka bërë 5 ditësh, ka bërë një intervjuë. Matë pasuri që ka i, normal që se qanë kokën për lek, nuk është se për desë për bukët. Që edhe pse thot fjallë këqia për Sorosin, do më thënë doj unë bincaj lek në një farë mënyre, po a i prap thot që unë I don't mind. Po përpi që ti në qëndër të vëmëndjes Elon Musk po thua? Shumë, po po as diskutohet edhe qëndër vëmëndjes do jenë gjithë mund këto, se do përpiqen, sepse njerëzit por domethënë nuk e kanë, duhet të kenë vedien më të lartë, sido që të jetë. Jo, duhet ta themi që pavarësisht influencës së jashtëzakonshme që George Soros ka, me gjithë ushtrinë e tij edhe organizatën që ka, vetë ai shumë rrallë shfaqet edhe do del në media. Nuk është një person po, Musk, tipik showbizi. Elon Musk është ndryshe. Elon Musk është ndryshe. Ka po ka rolin. Po pra, është mediatik. Është puna e atit, është puna, është profesioni i atit. Gjithashtu, Elon Musk pretendon, a i thot që unë do të bëjë reduktimin e reziku të zhdukjes e njerëzve, dhe më thonë a i dojtë heroik e parasyshti, por në përmjet futjes për shumë të mikrochipave në tru tek njerëzit, pra për të ngulitur teknologjin në trurin tonë, që gjasme do në shërën nga smundje, do e lidhi direkt, në lidhi direkt me kompjuterin që reziku... Kush shumë i rezikshëm nga këta të dy, si mendon të? Të dy janë shumë të rezikshme. Elon Musk është, oh, bo, bo. Është edhe më i rrezikshëm. Pse, në qoftë se neve për shumë, dhe do bëhet, për qënë, unë ju e dinë që astrologjia vedike, për shumë, dhe shumë e sakt. Do vi disa planetë, jo, unë se dija, por që... Ja, e mëson tani me mua. Në fund të vitit, për shumë, do bëhet një bombardim dhe njerëzve për mikrochipat. Këto janë thjesht hapjet e para. Qëfar do bëhet edhe njerë të lutëm se... Do bombardohen me informacion njerëzit që të fillojnë të implantojnë, pra të fusin në lëkurë mikrochipat. Mikrochipat, kërpuna vaksinave. Po, ditë shka tjetër. Pra do bëhet një fushat për t'i bindur njerëzit që mikrochipi në trup është një arritje shumë e mirë. Dhe pasoja, në qoftë se fusin mikrochipin për shumë, ja pasoja shumë të mëdha, dhe pikërisht këtë dituri, se çfarë ndodh me trupin e njerëzit, me këto gjë nuk thuan. Pra ti po na thua në një farë forme që këta janë si politikanët, që nëpër media debatojnë, por në të vërtetë Andre ka dalë ka bashkë. Politikanët janë kukullat e këtyreve, si më thënë, këto janë akoma më... Më lartë, por që edhe këta janë kukullat e ati njeriut që ti nuk ja thua do të emrin, ose atë saj qënjes që ti nuk ja thua do të emrin. Po, dituria vedike e sjaron këtë qënjen, i kanë shumë e detaje ato, pra ndaj edhe unë i kanë pak të qarta. Dhe në qëse... Në ndjesë e disi më duket, dhe me qëse po flasim për filma, më duket si i keqi Harry Potteri, që si a thoshin do të emrin se kishin frikë se shfaqej aty prezent. Edhe a fërdit a thot, nuk ja them do të emrin. Po, skjeri, këto qënje që drejton, këto e kanë edhe internetin, të gjitha gjërat i shofis, të doj që tjetë. Mirë, po nuk është vetëm kjo qënje, ka dhe qënje superiore. Tani ti ke frikë nga kjo qënje, se mund të ta akmerë? Po pse me të jo, për shumë? Pikërisht, dhe për këtë duat të flasë, sepse çfarë është teknologjia e trupit e njeriut. Njeriu është më i fuqishëm në fakt se sa këta. Okay? Të jesh një njeri të kesh një lindje njerëzore shumë e mirë, dhe pikërisht për këtë kam dëshirë të flasim për sot, sepse njerëzit kanë shumë nevojë të dëgjojnë të paktën sa gjëra të vërteta, dhe mos mësojnë vetëm me jo mikrochipet, jo robotizmi, cyborg. Pate 14 minuta e 49 sekonda. Ke edhe 1 minutë në dispozicion. Atëherë këto quhen pra dy kukulla në një farë mënyrë. Mirë, po, këto dy kukulla si Musk edhe Soros punojnë në fakt për agjendën e shkatrimit njerëzor. Ato e din ligjet hyjnore. Ligjet hyjnore, domethënë, nëse njeriu fin ligjet hyjnore, gjithmonë ta ket problem. Dhe nëse fut mikrochipat ose bëhet gjysmë robot, do të ketë shumë probleme. Transhumanizmi, po. Natyra është më fort se sa këta drejtuesit apo miliarderët. Dhe njeriu duhet zgjidhë të bëhet një me natyrën. Unë dua të bëhem Elon Musk. Në qoftë se zgjidhim Elon Musk ose robotizmin, çmimi është shpirti. Çmimi është shpirti, çmimi është që njeriu do humbi kontrollin e mendimit, vetdia zero do i ulet. Sidomos po e futim mikrochipin, do krijoj karma të këqija dhe do të ketë shumë vuajtje. Madje ligji hyjnor thuhet sipas vedave që karma tek qi ose kjo zgjedhje që bëre do vazhdoj të vuash, domethënë edhe pas vdekjes ose edhe pas. Dhe natyra tani do gjithashtu natyra
sigurisht qenjet e mira, domethënë superiore do fitojnë. Do bëjnë shumë shkatrime natyrore gjithashtu, sepse është një luftë midis. Atëherë unë dua të bëjmë për ta mbyllur se mbaroj kohën dispozicion, dua të bëjmë si Elon Musk, po me shpirt. Okay. Me shpirt mirë, nuk do ta humb shpirtin. Me natyrën, teknologjia që ka vetë trupi njeriu, që ka brenda shpirti, që është energji elektromagnetike, okay? Është më e avancuar se sa këto robotët AI që ka ky AI inteligjenca artificiale. Po, artificiale. Pra njeriu duhet përdori që ka të natyrshme që ka dhurat vetë, domethënë nga Zoti ose nga natyra. Shumë faleminderit që ishe me ne, ndjesi ta ndërpres fjalën, por duhet ta mbyllim këtu. Shpresoj që publiku t'i ketë marrë disa informacione ose kuriozitete ose të ketë dëgjuar të paktën një mendim ndryshe. Patyshim janë interesante, teori janë, mendime janë, gjithsesi një gjë është e vërtetë, sa më afër teknologjisë, më shumë e kemi humbur lidhjen me natyrën, me shpirtin, me Spider-Manin. Për Spider-Manin herës tjetër. Shkojmë publicitet, mos u largoni, flasim për një tjetër temë shumë shqetësuese, duhet thënë, një alarm që vjen nga një mjek.